Po sot për herë të parë do bëjmë publike disa prej provave të sekuestruara nga prokuroria, të cilat pas përfundimit të gjykimit dhe në gjykatën e apelit janë vënë tashmë në dispozicion familjes së Fation Fejzillarit. Sot për herë të parë do t'i hapim dhe do t'i bëjmë publike disa prej provave të cilat janë përdorur në procesin penal ndaj Aleksandër Fadilit. E më konkretisht, do ta nisim me provën e parë. Bëhet fjalë për telefonin. Është ky telefoni i cili i është dorëzuar familjes së Fation Fejzillarit 14 ditë pasi ngjarja ishte mësuar dhe Aleksandër Fadili kishte komunikuar me familjen e Fation Fejzillarit. Është ky telefon, të cilin ne e përshkruam. Është telefon Dodge, është një telefon i thjesht, të cilin sipas deklarimeve të nënës së Fation Fejzillarit, të bashkëshortes së tij, ky telefon përdorej vetëm për të komunikuar me Facebook dhe me rrjetet e tjera sociale. Por ky telefon i është dorëzuar i thyer familjarëve të Fationit vetëm pas kërkesës dhe insistimit të nënës së Fationit, e cila i ka kërkuar me insistim Aleksandër Fadilit telefonin. Dhe si pas informacioneve, policia shkencore ka deklaruar se këtë telefon nuk mund ta ekzaminonte për shkak se kishte dalë jashtë programit dhe programet të cilat dispononte policia nuk mund ta ekzaminonin këtë telefon. Dhe thuhet konkretisht, gjithashtu ky aparat celular mund të ekzaminohet me metodën chip-off, e cila konsiston në heqjen e chipit të telefonit për ta ekzaminuar vetëm pas me pajisjen specifike, por kjo metodë ekzaminimi aktualisht nuk realizohet nga laboratori i policisë shkencore. Dhe fakti tjetër, pas marrjes në dorëzim nga ana familjarëve, ne e dërguam këtë telefon tek ekspert privat për të konstatuar dhe për të kuptuar nëse mund të arrihej të rikuperohej. Ajo që u vure është që çipi dhe qarku i telefonit ishin prerë me gërshërë. Pra përveç se ishte thyer telefoni, si që shikoni në këtë pjesë, gjithashtu ishte prerë lidhja me gërshërë. Kush e ka bërë këtë fakt? Çfarë djeni e ka Aleksandër Fadili për një fakt të tillë? Ky është telefoni, një prej provave, cilën ne do e lëmë këtu. Nga ana tjetër, janë prova të tjera, të cilat janë sekuestruar. Kjo është perdja, e cila është dorëzuar të nesërmen ose të pasnesërmen nga ana e Aleksandër Fadilit, ju është dorëzuar familjarëve. Është një provë e cila deri në këto momente që flasim nuk është hapur dhe ne pritem që ta hapnim këtë provë këtu në studio. Është një provë materiale, cilën e ka mbajtur prokuroria për gjithë këto vite, për pothuajse 4 vite. Janë këto provat, fiksim prove të një çarçafi të dorëzuar nga prindrit e Fation Fejzillarit i humbur në vitin 2018. Janë një prej provave të cilat Aleksandër Fadili ka dorëzuar si pjesë e mallit që kishte në përdorim Fation Fejzillari. Nga ana tjetër, ne folëm për një palë gërshër të cilat i bëri përshtypje hetuesve, pasi në automjetin e Passat u gjetën të vendosura në gomën rezervë të automjetit dhe
i bëri shumë përshtypjeve hetuesve dhe e pyetën Aleksandër Fadilin nëse kishte apo jo DNA për një fakt të tillë. Bëhet fjalë për këto gërshërë, të cilat ka dyshime se mund të jetë kryer dhe krimi i rënd i vrasjes së Fation Fezillarit. Janë thjesht dyshime, pasi asgjë nuk është e provuar, sepse duhet kujtojmë një fakt tjetër. Makina të cilën kishte Fation Fezillari, Passati i bardh, është përdorur më pas nga Aleksandër Fadili dhe është dërguar në lavash disa herë për t'u pastruar. Në ekspertizën e disa ditëve më vonë, u gjetën gjurmë gjaku në gominën e derës së pasme të automjetit të Passat. Janë këto gërshërë të cilat i ka sekuestruar prokuroria në cilësinë e provës materiale. Për këto gërshërë kemi pyetur dhe familjarët e Fationit dhe na kanë deklaruar se përdoreshin nga ana e tij për të prerë çarçafët apo perdet të cilat po i shisnin në veri të vendit, në Shkodër, në Lezhë, në Milot dhe në Laç. Këto janë gërshërët të cilat ndryshe nga sa gjendeshin zakonisht në pjesën anësore të sediljes së parë të pasagjerit apo mbrapa janë gjetur tek goma rezerv. Dhe për këtë fakt dhe për këto gërshër të cilat përdoreshin për të prerë si pas metrit dhe porosisë që kërkonin klientët, Aleksandër Fadili nuk ka ditur t'i jap një shpjegim konkret se përse kishte ndodhur një fakt i tillë. Por tashmë që kanë kaluar më shumë se 4 vjet nga ngjarja, një zhvillim i papritur ndodhi me datën 3 prill 2022. Një kafkë dhe eshtra njeriu janë gjetur në afërsi të fshatit Adriatik në Kurbin. Mësohet se eshtrat janë gjetur në disa ferra në një rrugë rurale pranë Bregdetit. A janë ato të Fation Fezillarit? Për këtë fakt, ende sot nuk kemi një përgjigje dhe nuk kemi një konfirmim për shkak të vlerësimeve laboratorike dhe mjekësore që po i kryen eshtrave. Por ajo që ndodhi një ditë pas këtij lajmi ishte befasues. Profili i Facebookut të Fation Fezillarit me datën 4 prill ishte sërish aktiv dhe në mesditë nga ky profil nëpërmjet Messengerit është kontaktuar bashortja e tij Selena. Siç duket dhe nga këto print screene që ne kemi siguruar, bëhet fjalë për fillimisht për një audio e cila i është dërguar Selenës në profilin e saj dhe më pas 14:34 të datës 4 prill 2022. Ajo i ka shkruar kush je ti dhe në orën 14:40 minuta ka ndodhur një telefonat videotelefonat e cila ka zgjatur 38 sekonda. Më pas kemi një sërish një telefonat tjetër në orën 14:40 minuta.